Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se vë takojmë edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në minutat në vazhdim me ju do t'jem unë Bashkim Vishaj. Do të flasim në pjesën e parë të Imazhit me deputetin e lëvizjes vetëvendosje zotin Selimi për të gjitha zhvillimet që po ndodhin në Kosovë. Zoti Selimi, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Sa herë që ju thras në studio kemi shumë zhvillime në Kosovë dhe për gjitha bisedojmë bashkë dhe kemi përgjigje goxha interesante nga ana ju, të shohim se cilat do t'i kemi sot. Shpresojmë edhe sot të kemi përgjigje interesante. Po, do të nisim me, në fakt e mora një lajm nga një kolegi juaj, jo deputet, po i partisë suaj, zoti Davniz Ogjani, që po thotë që a ka media që japin lajm se sot në vetëvendosje janë antarësuar 5200 antarë të rinj, ndërkohë që lajm më shumë u bë që janë larguar 50 antarë të lëvizjes vetëvendosje nga Mitrovica. Po, mendoj që as e para as e dyta nuk janë lajm. Subjektet politike nuk kanë antarësi të përhershme, kanë evolime, dhe ky trend është shumë pozitiv në lëvizjen e vetëvendosjes. Është në fakt që lëvizja vetëvendosje ka kaluar nëpër një fazë të vështirë të saj momentin kur kanë ikur nga grupi parlamentar 12 deputet, të cilët kanë formuar një grup tjetër parlamentar, por kjo është e rikuperueshme, sidomos kur kemi faktin që në mbledhjen e fundit të përgjithshëm që e patëm para do kohë, arritëm numrin e antarësisë 37.000, që synim edhe trendi po shkon që deri në fund vitit të arrijmë numrin e 50.000 antarëve dhe kjo është diçka që subjektet tjerë nuk e kanë arritur më herët, asnjë nga subjektet të cilat janë tash në skenën politike. Kjo kupton votë të sigurt apo si? Jo, antarësia kupton aktivizëm, sepse vota është për te antarësisë. Nëse kemi 37.000 antarë, nuk do të thotë që kemi vetëm 37.000 vota. Po mendoj janë këta 37.000 antarë të rinj? Gjithsesi, jo, 37.000 antarë të rinj nuk janë, po kemi arritur në 37.000 antarë për dallim prej viteve të kaluara që kemi qenë pothuajse sa gjysma e kësaj shifre. Kështu që lëvizja vetëvendosje po qëndron, njerëzit po i bashkohen, sidomos rinia, sepse ne shohemi që na bashkangjiten të ri. Kështu që ka pasur dërheqje evidente, por sot është që tjetë lëvizja vetëvendosje po vazhdon të ketë trend pozitiv të rritjes saj. Apo rikuperohet ajo, po thoni ju, që bë? Por gjithsesi rikuperohet, sepse tek e fundit ne i përkasim votuesve, pavarësisht që ne mund të marrim mandatin e votuesve, mos harrojmë që kemi marrë mandatin e votuesve, dhe në fund prapë ata vendosin. Pavarësisht që nga grupi jonë parlamentar në një pozitë caktuar kanë ikur një pjesë të zgjidhurve, dhe ata kanë braktisur votuesin, votuesi është i njëjti din ta rikuperojë këtë punë. Ata po thonë që kanë braktisur votuesin për vetëvendosjen. Kjo është relative, kjo është ndoshta edhe deklarative, por kjo do të shihet në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është shumë mirë që do të shihet në zgjedhjet e ardhshme, por nëse do ta ilustrojmë. Po. Njoh shumë votues, të cilët më kanë mbështetur mua personalisht. Dhe të cilët po ashtu në listën e 5 vetave kanë pasur edhe ndonjëherë nga ata që ka ikur. Dhe ai votues spaku që unë njoh, janë të pakënaqur, nuk kanë si të jenë të kënaqur me tikurit, sepse po të kishin dashur ata do të kishin votuar dikon në subjektive politik. Dgjoj, mund të kemi deklarative, mund të kemi, s'po të futem këtë lloj fjalësh, por gjithçka do të shihet në sfidat e ardhshme politike. Por ky votuesi që e ka votuar vetëvendosjen, atëherë kur edhe këta të larguarit kanë qenë në vetëvendosje, e ka ditur që vetëvendosja nuk është tamam dhe nuk e ka këto probleme siç dolen që janë, pasi u larguan këta? Jo. Nuk e ka ditur. Jo, normalisht s'ka ditur, s'ka ditur. Mund ndrojë mendim votuesi pas kësaj situate? Mund votuesi është më besnik se sa që jemi ne. Ndaj asaj çfarë. Sa mund të jemi ne, kështu duhet jetë. Ndaj asaj çfarë ne përfaqësojmë. Sepse tek e fundit votuesi neve na ka dhënë një mandat më së shumti 4 vjeçar. Dhe ne duhet ta rikonfirmojmë këtë mandat. Të njëjti votues, të njëjtja mos e njerëzve. Ta shohim në zgjedhjet e ardhshme. Por nuk do doja ndoshta thjesht të isha i fokusuar në këtë punë sepse tash më dihet. Madje nuk e di vetëm unë këtë punë, e dinë ata që kanë ikur. Por ajo çfarë po ndodh në të vërtetë është kjo.
Lëvizja Vetëndosje doli subjekti më i votuar në zgjedhjet e kaluara. Pasi subjekt politik, pavarësisht që përballë ne kishim një koalicion të 20 e sa subjekteve politike, po nuk kanë qenë 20 e sa subjekte politike dorë në zemër, subjektet më dha, po subjektet më dha kanë qenë ato çfarë i kanë shkronjat në këtë koalicion PAN, duke shtuar pastaj edhe plus edhe listën serbe që ka ardhur me vonë si partner i koalicionit. Por po të shohim ato subjekte politike që sot janë të përfaqësuara në koalicionin PAN, atëherë spaku ato kanë qenë parti shumë konsiderueshme, mund të them, parti serioze. Por pavarësisht kësaj, Lëvizja Vendosje doli subjekti më i madh politik, ndonë se nuk e pritshim. Dhe para se të ishim subjekti më i madh politik, ne kishim vetëm 16 deputet, nëse të kujtohet. Pra, në zgjedhjet paraprake ishim me 16 deputet. Bën shumë analiza se si erdhën gjitha këto votat e ju, sepse u tha që shumë vota erdhën te ju për shkak të asaj që u krijua koalicioni pak para se të regjistroheshin koalicionet. Nëse ka pasur arsye, ka pasur një arsye që të vinë votuesit në atë kohë, por nëse ka pasur një arsye të qëndrueshme që në atë kohë votuesit të kenë besim të Vetëndosja dhe ata erdhën për shkak të koalicionit PAN, kjo është pozitive për Vetëndosjen, por nëse atëherë ka pasur një arsye, se ka 3 arsye ose edhe më shumë se kaq, që sërish ta kenë shpresë të vetë me lëvizjen e Vetëndosjes. Ndërkohë po bëhet një. Po të jetë shpejt, do të jemi në garë, do të shohim shpejt. Shpejt? Po. Kur do të jetë kjo shpejt? Por 2019 gjithsesi. Pse? 2019 është vit zgjedhor. Tashme nuk e themi vetëm ne që e kërkojmë, këtë thonë edhe ata që janë për shtet, duke lënë të nënkuptohet që nuk mund të ketë ata. Deklarojnë që nuk mund të ketë zgjedhje deri në vjesht. Sepse edhe në pranverë do të mund të kishim zgjedhje. Për shumë arsye. Një ndër arsyet është mos menaxhimi i qeverisës, pra nuk kanë mundur të menaxhojnë me qeverinë. Arsye tjetër është edhe koalicioni jo stabil. Një ndër arsyet po ashtu, pse po e tham të tretën, nuk është e treta nga rëndësia, mund të jetë edhe e para, është që qeveria ka humbur mazhorancën në Parlamentin e Kosovës. Pra, mazhorancën nuk e ka 61 vota. E tillë çfarë është, po mund të bëhen 61 vota për të arzuar. Tash dakord, po të ishim bë 61 vota për të arzuar, këta nuk do ta kishin mund ta formonin fare, sepse prandaj është opozita. Opozita nuk mund të jetë opozitë pse ka numra më shumë, po gjithsesi pse ka numra më pak që është në fillimin e qeverisë. Këtë dakord, ne e dimë se opozita nuk i ka numrat për të arzuar. Dhe nuk fola për të arzuar, nuk fola për të funksionuar, për të votuar. As ligjet më të thjeshta, qeveria e Kosovës nuk mund t'i avancojë përpara pa ndihmën e dikujt, qoftë nga jashtë koalicionit, qoftë dikujt që ka praktikuar opozitën. Pra, sot koalicioni i qeverisës nuk e ka shumicën në parlament, dhe besoj që për këtë pajdoni. Nëse nuk e ka shumicën në parlament, kjo do duhet të ishte një arsye krejt e thjeshtë që ne duhet të shkojmë në zgjedhje. Pse ka zgjedhje parakoshme? Sepse zgjedhjet e parakoshme janë të ligjshme, nganjëherë janë të nevojshme, nganjëherë edhe janë të mira edhe për ata që janë në pushtet. A janë të mundshme, të ligjshme, të mira mund të jenë. Po, të ligjshme janë. Të mundshme janë. Dakor, të ligjshme janë. Të mundshme janë sepse nëse një po ti referohem zgjedhjet e kaluara të gjitha pothuajse nuk e di cila nga qeveritë e pas shkollës pavarësisë duket asnjëra nuk ka pasur mandatin e plot. Nuk e di cila mund qeveria pare, duket qeveria pare subjekte politike që ishin. Po, ku s'kemi qenë atko. Po, që këto 3 qeveritë e fundit, asnjëra deri në fund ka çu mandatin jo. Edhe kush i ka rrezu këta? Disa herë veten, disa herë. Jo, gjithmonë veten. Gjithmonë ka dalë një faktor brenda koalicionit, këtë rast një subjekt politik brenda koalicionit qeverisës, e cili ka qenë zgjedhje. Pra qeveria vetë ka pas nevojë shpejt. Thoni që edhe kështu, edhe kësaj radhe kështu do të ndodh? Po ta shohim realisht, edhe ata kanë nevojë shpejt zgjedhje. Po ta shohim realisht. Nuk kemi vetëm nevojë ne. Nuk është vetëm se po kërkojmë ne, por ata kanë nevojë. E mbi gjitha ka nevojë që Kosova të shkojë në një qeveri më stabile që e ka shumicën në Parlamentin e Kosovës. Por jemi në një situatë ku taksa për prodhimet nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina ka prodhuar zhvillime të reja, sepse askush nuk po dëshiron që t'jap votën për mos ekzistencën e kësaj qeverie pikërisht për shkak të taksës. Dgjoj. Ne kemi deklaruar që mbështesim taksën. Tash, nga ky pozicion, qeveria nuk duhet të fshihet prapa taksës. Dhe prapa taksës ta fshijë edhe këtë qeverisin, edhe këtë menaxhimin, edhe korrupsionin. Kështu po ndodh? Dhe të tjerat. Nuk duhet tash. Ne prapë qëndrojmë njëjtë. Ne asaj çfarë i themi po, i themi edhe me veprime, asaj çfarë i themi jo, i themi edhe me veprime. I kemi thënë po fëmijëve të ushtrisë.
Dhe ju e dini kontributin, jo vetëm votën, po edhe kontributin në komisione parlamentare, në amandamentime, madje, ne kemi bërë amandamentet bashkë, por nuk besoj që në subjekt politik ka thonë kontribut më shumë në amandamentime. Por nuk kemi rrës gjëks për këtë punë, sepse kemi thonë fjallën, do të jemi bashkë për ushtrin. Kemi thënë që po ashtu do ta mbështesim qeverinë Haradinaj, ose masat e qeverisë Haradinaj, për taksën. Ndonë se nuk është më e duhura, nuk është më e mundshme, është një hap i mirë, por nuk është i mjaftueshëm një taksë e tillë, sepse përballë Serbisë duhet kemi reciprocitet të plot ekonomik, tregtar dhe politik. Dhe ky nuk është reciprocitet i plot ekonomik, tregtar dhe politik, kjo është një mas. A më i efektshëm do të ishte ai veprim apo ky? Po kjo do të ishte pjesë e atij veprimi. Po s'kemi pse ti ndajmë, këto shkojnë bashkë. Kjo është një pjesë e atij veprimi. Pra, ju thoni edhe taksa edhe reciprocitet. Edhe taksa dhe reciprocitet. Madje reciprociteti do të sillte në pozitat e tilla edhe më të këqija Serbinë, sepse reciprociteti politik sidomos do të ishte më i pa. Do të prodhonte edhe pastaj edhe efektin ekonomik. Pra ne i kemi thënë Haradinaj që nuk kërkojmë heqjen e taksës, përkundrazi. Tash si jemi nda? Ne kërkojmë që këta të mos e heqin taksin, po ashtu të mos heqin as përgjegjësinë. Për këtë qeverisjen. Ndryshe prej ndonjë subjekti tjetër politik që kërkon të heqet edhe taksa edhe përgjegjësia nga kjo. Kjo është ideja, sepse tash nëse do të vim në një situatë ku qeveria mund të çka thash. Po e qartë, por nëse pra nuk duhet as të heqim taksën Serbisë e as përgjegjësinë qeverisë. Mirë. Për dallim prej shumë partnerëve në koalicion të cilët duan të heqin edhe taksën ndaj Serbisë, po edhe përgjegjësinë ndaj kësaj qeverisë. Ju kuptova shumë drejt. Prandaj nëse do të vijë në një situatë ku do të kërkohet mocion mosbesimi ndaj qeverisë, pikërisht për shkak se zoti Haradinaj nuk po pranon të heqë taksën, sepse po thuhet se taksa po prish raportet e Kosovës me miqtë e saj, posaçërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë si do të veprohet? Sepse taksa është prap çelësi. Dhe nuk duhet që të vinë në këtë pozicion për shkak të taksës. Nuk duhet që qeveria e Kosovës të rrezohet për shkak të taksës ndaj Serbisë ose për shkak të Serbisë. Qeveria e Kosovës duhet të jap dorëheqje ose të shkojë në vendin e zgjedhje për shkak të kësaj qeverisjes. Dhe kjo është evidente për ditë. Prandaj thash në fillim, nuk duhet që tash të kërkohet një mos mbrojtësi për shkak të taksës dhe prapa taksës të ndodhë gjithë ky korrupsion çfarë po ndodh në fakt të vërtetë. Prapa kësaj taksës të ndodhë gjithë kjo qeverisja. Prapa të përdoret taksa si lloj mburoje, prapa se cilës ndodh edhe shumë gjëra të këqija. Ne e kemi të qartë qëndrimin tonë. Ne nuk jemi për heqjen e taksës. Ne jemi për heqjen e qeverisë. Që qeveria të ikë, taksa mbetet. Dhe qeveria ardhshme ta vazhdoj taksën. Zoti Haradinaj po thotë që nuk jap dorëheqjen në asnjë formë, po i bë 61 vota, mërzdorin nga qeveria. Ka drejt. Ka drejt kur thotë po i bë 61 vota, mërzdorin nga qeveria dhe din që ato 61 vota tash për tash opozita nuk i ka. Madje nuk i ka as paraversisht. Çka as paraversisht. Jo. Ju keni thënë që PSD-ja është bërë argati i qeverisë dhe ju ka larguar pak a shumë edhe nga ideja për të nisur seriozisht iniciativën. Unë do të jemi kujdesshëm në terminologji, argate gjëra të ngjashme, por do të konstatoj diçka. Që grupi parlamentar PSD ka braktisur opozitën, siç më herët e ka braktisur votën të cilën e ka sjellur këtu. Kështu që nuk ka bashkëveprim me këtë subjekt politik ose me këtë grup parlamentar, sepse për mua është akoma grup parlamentar, se ky subjekt politik akoma nuk është subjekt politik parlamentar, pavarësisht që e ka emrin, sepse ky subjekt politik formalisht edhe ligjërisht është formalisht edhe ligjërisht, por ky subjekt politik PSD ka marrë pjesë në zgjedhjet e kaluara dhe nuk ka marrë asnjë deputet. Prandaj unë kur tak i morën 12 unë do t'i respektoj për 24. Por tash për tash PSD nuk ka deputet vet, deputet të zgjedhur në Kuvendin e Kosovës, por ka një grup parlamentar që e përdor brendin e PSD-s si të tillë, por ajo çfarë po ndodh në Kuvendin e Kosovës që PSD-ja po bashkëvepron, është bërë pjesë edhe e grupit negociator të formuar nga qeveria, pra është ka ndërmarrë veprimet përbashkëta me qeverinë, ka votimet përbashkëta, ka votu buxhetin, tash këta ndoshta formalisht nuk kanë ministra në qeveri, dhe pse s'kan ministra në qeveri janë dy arsye. Cilat? Për mendimin tim, mund të mos janë të vetmet, por për mendimin tim janë dy arsye. E para është që këta nuk po duan të marrin përgjegjësinë nga këtë qeverisja të cilën po e mbështesin.
Dhe e dyta nuk po duan të marrin barrën e kësaj qeverie që nesër përballen me votuesin. Mirë, ju po flisni që ka... Kjo është vendim taktik i tyre, po. Ju po flisni që ka këtë qeverisje, po na tregoni mundësisht se cilat janë 3-4 elemente që ka këtë qeverisje në Kosovë. Kam frikë se ngele me 3-4, por në gjithë këto muaj, ose gjithë këtë kohë që qeverisja Haradinaj ka vepruar me ministrat e vetë, në fushat caktuara, qoftë në fushën e sigurisë, qoftë në fushën e drejtësisë, qoftë në fushën e ekonomisë, ndoshta shumë me lehti kam dhe më shpejt të t'i numëroja ato çfarë ne kemi vlerësuar si vendime të mira, siç thashë fillimisht ka qenë ushtria dhe taksa ndaj Serbisë dhe mendoj që përveç këtyre dy gjërave të mira nuk mund të gjej diçka tjetër për këtyre diçka të mira në këtë qeverisje, po ajo që është evidente është përveç kësaj qeverisjes, përveç se keq menaxhimi me sektorët e veçantë në qeverinë e Kosovës, është një shkallë enorme edhe korrupsionit në këtë qeveri. Pra, kjo qeveri do duhej që korrupsioni të trashëguar të mos ta mirëmbante. Unë mendoj që e ardhmja do të shohim se në këtë fushë, mendoj që korrupsioni do të jetë një ndër ato me të cilat do të identifikohet kjo qeveri. Për fat keq sikur edhe qeverisë para. Mirë, unë po kërkoj nga ju të më thoni që kjo është korrupsion, kjo është korrupsion, kjo është korrupsion. Mos më futin shifra. Po mja pra asatër, jo shifra. Nuk është që po du me ikë punën e shifrave, por e ardhmja e afërt do të tregoj që kemi të bëjmë me një qeveri, me një korrupsion enorm. Dhe unë nuk dua nga ky pozicion të flas, do doja që të kuhat me demandonte. Po më shumë se kaq sot nuk mundoj me ju. Nuk mundoj me ne. Mirë, unë po du t'ju kthej edhe pak të raportet e juja me PSD, por kësaj rade dua të pyes për liderin e partisë, zotin Kurti, sepse zoti Dardan Molliçaj ka shpërndar një video, besoj e ke parë, të qëndrimeve të zotit Kurti sa i përket edhe posaçërisht Isa Mustafës, kryetarit i Lidhjes Demokratike të Kosovës, që dikur e quante kapës të shtetit. Mira, po mendon që unë do të flas për Dardan Molliçajin, ta gjej kohë. Jo, për zotin Kurti po e pyes, nëse ka ndryshuar objektivisht dhe ka pas arsye që të ndryshojë qëndrime kështu. Unë e di që kjo temë i konvenon shumë të ikurve nga lëvizja vendosje. Shumë i levardis kjo temë. Ata kënaqen kur ne merremi me ta. Madje ata pra tërheqin këto debate me një insistim shumë të madh, sepse e di që i levardis. Punën më të mirë për ta do ta bëja, siguron tash të komentoja qoftë video, qoftë qëndrimet e tyre, por kësaj radhe nuk mund t'i ndihmoj. Nuk kam me cinizëm, por nuk do të na tërheqin në temat të ata. Po ju po merreni me ta vazhdimisht, zoti Selimi. Vetë vendosja. Çau mora me ta. Vazhdimisht merren me personale. S'po flas ju personalisht, vetë vendosja po them. Çka për shkak? Vetë vendosja çdo ditë merret me ta. Në Kuvendin e Kosovës debati më i madh bëhet mes PSD-s dhe lëvizjes vetë vendosja. Cila ishte tema që ne e akuzuam PSD-n? Për shembull, debati më i madh që u bë dhe medial ishte deklarimi se zoti Glauk Konjurca ka qenë antar i Kush i Glaukut, të tham ne apo ata? Unë po them debat mes subjektesh. Lutem se tash varet kush. Ju po thoni që po akuzojnë, ne nuk akuzojmë, ne jemi njëra tjetrën po them. Jo, kemi të barabartë. Sepse akuza atyre të kthehet në kundërakuzë nga ju. Dhe nuk na tërheqin dot në atë temë. Në atë llum, atje po të na tërheqin na mund. Nuk shkojmë atje. Prandaj nuk mund të ndihmoj kësaj radhe të ikurve që ti brenda temës tyre. Kurse të lutem. Mirë, po ju kursej, por janë çështje që interesojnë opinionit publik. Janë çështje që personalisht unë mund. Nuk mendoj që interesojnë opinionit publik, as shpifjet, as nivelet, as akuzat e tjera. Janë deklarimet e zotit Kurti, zoti Selimi ato. Ti ju referove, jo zotit Kurti, deklarimet dikujt për zotin Kurti. Jo, thash një video, dhe në atë video janë deklarimet e zotit Kurti. Çfarë më ta komentoj që të videon çfarë ju? Unë po ju pyes. Të lutem. Nëse ti mendoj që ta komentoj atë video, atë ki gabim. Nëse s'doni ta komentoni, mund të normalisht nuk dua ta komentoj dhe nuk dua që ata net na tërheqin aty ku janë vet. Ne nuk shkojmë atje. Ne kemi punë më të mëshme sa të merrem me të ikurit nga ne. Të ikurit le të ikin. Po ne mbetim aty ku kemi qenë. Aty ku na kanë votuar votuesit.
Prandaj, të lutem, jo më kurse mua. Ti kurse shikuesit tuaj nga mirë, është mirë shumë që po na kurseni, po është mirë edhe subjektet i kurseni qytetarë në përgjithësi dhe mos i japni këtë tema. Po në kuvend këtu unë e thash. Zakonisht kur janë jeni deputet në kuvendin. Dy subjekte politike për atë drejtuar. Po i hapim, nuk po i hapim ne, po i hapin ata. Për të na tërhequr ne atje, ne nuk shkojmë atje. Nuk kemi vendin ne në atë nivel të diskutimeve. Ne kemi detyra dhe punë. Po mirë, ju si vetvendosje bëhet kallëzim penal për zotin Shpendameti me akuzën se ka bërë korrupsion për çumshin në shkolla. Me çfarë thotë kjo? Mandej po thoni jo ata. Kemi lënë drejtësisë. Le të bëjnë kallëzim penal ata nëse kanë diçka. Po e ka bërë zoti Ameti kallëzimin penal. Kundër këtij kallëzimi penal. Vendos dëshia pastaj. Po mirë, po. Çfarë do të thotë kjo? Te hapja temave po them. Kallëzimi penal dhe akuzat të pabaza në opinion sa për të krijuar tema, nuk janë të njëjta. Mirë, po kthejmë te platforma për bisedime sepse ju keni pasur kritika për platformën, keni thënë që më spaku i ngjan dhe faktën keni gjetur dy defekte, keni thënë kryes thelbësore në platformë. Pse është me defekte thelbësore platforma? Në raport platforma vjen si rezultat disa veprimeve të qeverisë. Ose pas disa veprimeve të qeverisë. E sidomos pas krijimit të grupit ose ekipit shtetëror, si quhen ata, që për mendimin tim është ekip qeveritar, sepse formon nga qeveria është. Por është këtij ekipi për negociata. Sepse ky ekip për negociata nuk ka filluar nga pika zero, që ne pastaj ta shohim se ku është platforma. Pra nuk është platformë, se platforma zakonisht e ka edhe kuptimin që të jetë një diçka mbi të cilën mbështetemi. Ai bie kështu. Pse nuk është platformë? Nuk është platformë për shkak se këta nuk mund të mbështeten. Këta janë të mbështetur mbi veprimet e bahershme të thoqit. Për fat keq, platformë mbetet gjithë veprimtaria e thoqit mbi të cilën këta po ngarkojnë tulla, nëse e konsiderojmë si objekt. Tash, ne kemi dhënë vërejtjet e para që është në fillim. Këta, nëse duan thjesht të ndryshojnë kahjen e bisedimeve, qasjen. Këta nuk mund ta bëjnë këtë, përderisa këta nuk janë palë në bisedime. Përderisa këta nuk janë palë në bisedime dhe nuk kanë bashkëbisedues, ne mund vetëm këta të shkojnë të bisedojnë në aeroplan me një tjetrin, ose të bisedojnë eventualisht me Mogherinin. Por jo me palë tjetër, në rastin konkret, me palën me të cilën Flet thaqi. Atje janë palë Serbia dhe thaqi, ose Vučići dhe thaqi. Thaqi është presidenti i Kosovës ose Selimi. Dakord atëherë, nëse nuk e përfaqëson veten e vet aty. Dakord. Atëherë nëse, siç po thoni ju, edhe siç është akoma, thaqi është president, thaqi është palë atje, pse kanë shkuar këta? Thuaj, pse kanë shkuar këta? Thaqi është atje. Është një rezolut, mbas të cilës kanë evoluar gjërat pastaj duke nisur edhe platformën edhe ligjin për dialogun që është miratuar në parlament. Bashkim, sa të jetë thaqi aty? Sa të jetë thaqi në tavolinë? Ta jo vetëm që shkojnë kot për veti, po këtë do të shfrytëzoj vetëm thaqi dhe Vučići si një bek vokal i mirë për ta, sepse përderisa thaqi dhe Vučići bisedojnë, përderisa ata dhe vendosin, siç kanë vendosur për shumë gjëra, të cilat s'po na tregojnë ne, thjesht ky ekip negociator vetëm ja rregullon fotografinë. Thaqi dhe Vučićit. Me ligjin madje kur i dëgjoj pretendimet që ne po shkojmë atje për ta ndaluar. Pse për të ndaluar atje? Ndalojeni këtu. Në platformën, zoti Selimi, besoj e keni lexuar me kujdes, gjithçka është brenda kushtetutës së vendit. Dhe aty thuhet që askush nuk mund të negociojë ose të paktën nuk do të jetë dhe nuk duhet të jetë palë temë diskutimi çështja e kufive të vendit. Është paradoks të jesh pjesë e një plani që ka temë boshtë kufirin. Të shkosh mas atij plani dhe të pretendosh ta ndalosh. Po të bësh pjesë e asaj agjende dhe të pretendosh ta ndalosh. Thjesht këta kanë pretendime, sepse edhe këta shumë mirë dinë që nuk mund ta ndalojnë thaqin përderisa thaqi ulet në tavolinë me Vučići. E kanë thënë publikisht në momentin kur takohen presidentët, do të shkojë edhe presidenti thaqi. Me kë diskutojnë këta? Ma thuaj palën e këtyre, unë e di. Thaqi diskuton me Vučićin. Po Limaj e Ahmeti. Me kë do diskutojnë? Me këto dy emra. Nga pola serbe. Ata s'kanë ende ekip. As në të tjera akoma. As në të ardhën nuk do të kenë. E shef pra që jenë kot këta? E shef që është ekip kot? Prandaj, këta janë kot atje. Thjesht janë për ta ndihmuar thaqin. Thaqi do t'i duhet kjo. Thaqi është në rregull. Thaqi i ka bërë bashkëfajtor këta. Po rezoluta, po platforma, po ligji për dialogun? Sa i përket rezolutë,
sa i përket rezolutës, ne para se këta ta nxjerrin këtë rezolut, që është sponsorizuar nga këta partnerë të njëjtit, si pjesë e një ndërmarrjes qeveritare për dialogun, ne kemi kërkuar që të nxjerrë Parlamenti i Kosovës një vendim. Dhe kjo rezolut, ju e dini, është sabotuar, nuk është mbështetur, është sabotuar, thjesht mos ndodh nga mazhoranca, duke përdorur mundësinë për të mos bërë kurumin as për të filluar kjo rezolutë si kujtohet. Pra nëse këta vërtet duan kështu, nëse këta vërtet duan ta ndalin thaqin, nuk mund ta ndalin thaqin në Bruksel. Këta mund ta ndalin thaqin vetëm në Prishtinë dhe ku në Parlamentin e Kosovës. Si. Prandaj lëvizja vendosje. Përgjigja për pyetjen tuaj si. Prandaj lëvizja vendosje. Nuk është thjesht që vetëm ka kundërshtuar, por ka sjellur alternativë që në raport me Serbinë duhet ndodhë fillimisht në Kuvendin e Kosovës, aty ku kemi kërkuar, një debat. Për marrëveshjet e kaluara? Si ne mund të flasim për marrëveshjen e 22, ku nuk i dim, as nuk i kemi analizuar 21 marrëveshje të mëhershme? E para. E dyta, në bazë të këtij debati, para se të bëjmë platformë, të nxjerrim listën e kërkesave tona, çfarë kërkesash kemi ne, sepse deri me tash, çdo udhtim në Bruksel ka qenë për shkak të kërkesave të Serbisë. Mirë. Serbia ka pasur kërkesa. Da vash. E treta është pastaj. Mbi këto kërkesa dhe këto kërkesa të jenë materie për ta krijuar një platformën tonë. Hajde bisedojmë pastaj, pas platformës, kush po e prezanton këtë platformë. Po përdesa s'ka dialog të brendshëm, na kërkojnë në restorane me diskutu. Përdesa s'ka as listë të kërkesave tona. Më thuaj kush është lista, kush janë kërkesat tona kush kemi në Serbi. Njohja? Kryesorja. Po t'ishte vetëm njohja, ne kemi nevojë të shkojmë atje. Jo, këta, zoti Selimi, përqen korrekt. Edhe separacionit luftës, temat e luftës, edhe madje në platformë është kërkuar që të formohet një tribunal special për të gjykuar krimet ndaj shqiptarëve që i kanë bërë forcat militare, paramilitare. Se duhet e kërkojnë serbistë. Jo, këto kërkesa në dialog, secila palë ka të drejtë të paraqesë kërkesa në dialog. Po kush është qëllimi i dialogut? Njohja e shtetit. Njohja e shtetit. Dëgjoj, po t'jetë njohja. Qëllimi primar, ky po thonë që është. Po thonë, po t'jetë njohja ne s'kemi nevojë fare të shkojmë atje. Dhe në fakt nuk duhet shkojmë. Si t'ja bëjmë, zoti Selimi, atë? Atëherë ne duhet të zgjedhim. Kemi vetëm dy rrugë. O respektimi i vendimit të 17 shkurtit 2008, o dialogu me Serbinë. Nuk shkojnë bashkë të dyja, sepse dialogu me Serbinë e demanton 17 shkurtit. Nëse ne kemi ardhur në fazën kur ta shpallëm, edhe kemi shpallur Kosovën shteti i pavarur sovran. Pse ne duhet ta negociojmë atë çfarë kemi shpallur? Se platforma thotë që preket 17 shkurti? Kërret, jo platforma, vetë bisedimet thonë gjatë ditës. Po bisedimet do të vazhdojnë në bazë të platformës siç është thënë. Dgjoj. Atëherë po t'ishte që ne të bisedojmë me Serbinë për implementimin e 17 shkurtit, të cilën e kemi edhe kushtetutën tonë. Pse duhet të diskutojmë me Serbinë? Deri me tash ti je i sigurt. Gjithçka që ka biseduar mes Kosovës dhe Serbisë është biseduar në disproporcion me kushtetutën, sepse tek e fundit ky është edhe qëllimi i Serbisë pse është në tavolinë, për ta atakuar kushtetutën tonë, për ta atakuar shtetësinë tonë. Të gjitha kërkesat i ka kundër kësaj kushtetuta. Dhe ne kemi pranuar që diskutojmë për kërkesat e Serbisë që janë kundër pavarësisë së Kosovës dhe kundër kushtetutës së Kosovës. Pra e shef që s'qen kemi atje për të diskutuar njohjen e kushtetutës, por ndryshimin e kushtetutës në bazë të kërkesave të Serbisë. E qartë, është thënë që dialogu siç ka qenë deri tash s'kan qenë një alternativë o me pavarësinë edhe suverenitetin e Kosovës, o me bisedime për ta kontestuar pavarësinë dhe suverenitetin. Ndoshta rifitojmë prap. Po çështja e hapura me Serbinë ka zoti Selimi. Cila është? Të zhdukurit, nuk po dihet se ku janë, s'po tregojnë për të zhdukur. Duhet bisedojmë me ta sepse ata duhet tregojnë se ku janë. Dëmet e luftës. Kur është diskutuar për zhdukurit dhe dëmet e luftës në Bruksel? Nuk është diskutuar asnjëherë, sepse formati i dialogut kaluar ka qenë i tillë që asnjëra palë. I njëjtë është tash. Jo, të paktën është thënë që në formatin e kaluar një palë nuk është pajtuar për diskutuar një çështje, atëra ajo nuk është diskutuar. Të dy protagonistët kryesorë të këtyre bisedimeve për çfarë po na ftojnë? Për të arritur një marrëveshje historike. Cila është marrëveshja historike? Njohja e shteteve. Jo. Kështu, unë po them çfarë po thon. Jo, s'po thon. Nuk po thon. Si nuk po thon? Jo, nuk po thon. Çfarë po thon atë? Ata po na thrasin, dy protagonistë kryesorë të këtyre bisedimeve, Thaçi dhe Vučić, po na thrasin për të diskutuar për kufit. Njëra palë, Serbia, thot nuk e di, nuk e njeh, dhe për mua thot nuk ka kufi. Madje edhe në njërin nga marrëveshjet, e 21 marrëveshjet e mëhershme, nuk njihet ky kufi dhe konsiderohet si vija administrative. Po. Ti kujtohet marrëveshja e IBM-it? Por për njërin palë ky kufi nuk ekziston. Për palën tjetër ky kufi po ashtu është i diskutueshëm.
E shef për shkak në atë rastin për t'i diskutuar edhe respektuar, respektivisht për t'i ndryshuar kufit. Mirë, si mund të ndodhë që të bisedohet për kufit, kur ka ligj për dialogun, kur ka platformë për dialogun, kur ka ekip shtetëror, si mund të ndodhë? Si mund të ndodhë, pra, që një president ka kushtetut, ka suverenitet dhe shkon Mbi gjitha kemi kushtetut, po, mbi gjitha. Pra, mbi gjitha, si mund të ndodhë që ka kushtetut në këtë vend dhe presidenti shkon e diskuton e konteston kushtetutën e vet. Mund të ndodhë përderisa personat e cilat janë faktet për këtë zoti Selimi, sepse deri tash nuk ka asgjë të shkruar që është shkel kushtetuta ose është kontestuar kushtetuta e vendit. Jo, po ka. Cilat janë ato? Një ndër ato çfarë do duaj në vërtet të kishte materie, por na dim çfarë gjykata kushtetuese kemi, mendoj që presidenti në moment kur e ka kontestuar, kur e ka diskutuar këtë çështje, ka shkelur kushtetutën, sepse ai është gardiani i parë. Pra ai do duhet ta mbronte. Ai ka kërkuar bashkimin e luginës së Preshevës me Kosovën. Formalisht, po them çfarë ka thënë deri tash. Edhe unë po kërkoj. Edhe unë po kërkoj bashkimin e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovës me Kosovën. Kaq. Unë po kërkoj dhe e duan gjë të tillë. Edhe po ashtu, Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovën, edhe Kosovën, duhet i shoh bashkë me gjitha trojet shqiptare. Por jo, nuk mund ne ta kërkojmë bashkimin e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovës me një Kosovë të ndarë. Ne duam ata të jenë bashkë me Kosovën e bashkuar. Dhe ne nuk mund të paguajmë çmim për gjërat tona. Pra ne nuk mund Serbia të na hedh haraq, tash të na kthej komunat tona shqiptare që i mban akoma në administrim, që të na marrë një pjesë tjetër të territorit. Dhe aty për çka bëhet fjalë? Pra bëhet fjalë për diçka që nuk të duhej, as të guxonim ta mendonim t'ia japim dikujt. Sepse nuk kemi të drejtë. Pra ju po thoni që qëllimi gjithë kësaj çfarë po ndodhi bisedimet është për të ndarë Kosovën? Shkëmbimi në emër të shkëmbimit të territoreve, sepse nuk është as shkëmbim, në emër të bashkimit kombëtar bëhet një ndarje e re. Dhe pasi që dikur padrejtisht do nda Kosova dhe Shqipëria sotme, të vazhdojë ndarja e Kosovës së brendshme, e bes me këtë plan edhe ndarja e faktorëve shqiptar për Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovë. Ndërkohë kemi qendrimin zyrtar të qeverisë së Serbisë, e dhënë para 2-3 ditësh nëpërmjet Ivica Dačić, ka thënë që ata kërkojnë demarkacion të kufirit me Kosovën, që në Serbi po interpretohet si ndarje. Do në zemër nuk kam përcjellur shumë zhvillimet e Serbi. Ndoshta është mungesë ime, nuk i kam përcjellur shumë. Nuk di dhe do doja të dija më shumë. Por ajo çfarë don Serbia ne e dim. Ajo çfarë Serbia don është të përshkruar në kushtetutën e Serbisë, ku Kosova është pjesë e territorit të saj. Përderisa Serbia e ka në kushtetutë, është e lishme për ta që ta kthejnë, që ta të punojnë për rikthimin e Kosovës në pushtimin e tyre. Dhe ne nuk duhet të marrim pikë reference se çfarë thotë Dačići e çfarë thotë Vučići, se Dačićit e Vučićit e Miloševićit për shqiptarët kanë qenë njëjtë. Nuk ndryshon kurrë. Nuk ndryshon as Dačići, as Vučići, as Miloševići me një tjetër kur bëhet fjalë për shqiptarët e Kosovës. Si të bëhet me reagimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe me letrat e presidentit Trump, i cili në mënyrë të qartë e thekson se marrëveshja do t'i mirëpriste me dëshirë në shtëpinë e bardhë zotin Thaçi dhe zotin Vučić për të nënshkruar marrëveshje paqe historike që i njeh dy shtetet. E kemi edhe letrën e fundit që ja ka dërguar presidenti i Serbisë që i kërkon ta njohë Kosovën në një farforme. Dakor, ai ka thënë për marrëveshje, por nuk ka thënë për cilën marrëveshje. Marrëveshje mund të jetë Kosova, po të kthehet në Serbi. Marrëveshje mund të jetë edhe njohja e Kosovës nga Serbia. Pra ai ka thënë për marrëveshje. Dhe ne nuk duhet gjithmonë ta paragjykojmë marrëveshjen, marrëveshja duhet të jetë marrëveshje vetëm nëse është në kërkesat e Serbisë. Jo, marrëveshja mund të jetë edhe njohja e Kosovës nga ana e Serbisë. Prandaj ka bërë për marrëveshje dhe në anën tjetër. Ne nuk e kemi problemin me botën. Pra nuk e kemi si na ka fajt bota, pse ne po vazhdojmë të jemi kështu sepse tek e fundit bota nuk na ka futur me zërin në këto bisedime. Ne kemi bërë gabime vetë, që kemi pranuar të diskutojmë me një shtet, pra për shtetin këtë, për ndërtimin tonë, me një shtet i cili neve nuk na njeh as si materie shtetërore, as si substancë shtetërore. Pra ne po diskutojmë me dikon i cili për të cilin ne nuk ekzistojmë. Pra ne po diskutojmë me Serbinë për të cilin ne nuk ekzistojmë si shtet. Ky është gabimi jon fatal. Ne kemi pranuar të futemi në diku ku nuk mund të dalim kështu. Fitimtar rastësi. Pra kemi pranuar të futemi në lojën e terrenit të tyre që të hënën e kisha në studio avokati i njohur nga Shqipëria zoti Spartak Ngjela i tha që në asnjë rast humbsi nuk është ai që mund të vë kushte. Ai u referu luftës së Kosovës dhe tha që fituese është Kosova dhe nuk duhet të lejohet humbsi që të vë kushte. Po në fakt ne kemi pranuar bisedimet pa kushte me Serbinë. Serbia po vazhdon të nxjerr kushte ne siç ka vënë taksën. Dhe Serbia ka shkuar në avantazh
sa që edhe po të nalëshoj be, prap ne nuk jemi i barabartë me Serbinë, sepse ka avancuar shumë përballë nesh. Pra edhe po të nalëshoj diçka pe ne, prap nuk jemi në pikën tonë të duhur. Pra aq shumë ka avancuar më herë. Serbia ka ardhur në situatë ku ka arritur para botës deri diku ta paraqes vetën viktim, para mendojeni. Serbia ka ardhur në atë fazë ku neve na qet kushte Serbia, e cila dim çfarë ka bërë në Kosovë. Serbia ka ardhur në atë fazë ku neve na shohin sikur ata që nuk duan marrëveshje, e sikur Serbia po do ka marrëveshje. Pra, pse ka ndodhur kjo kështu? Sepse kemi pasur në vazhdimsi përfaqësues politik të papërgjithshëm, dhe të cilët kanë pranuar me dashje pas dashje, ose pa dashje, të jenë pjesë agjendave të Serbisë. Pse nuk hyt në këtë ekip dhe në këto zhvillime për ta bërë ndryshe duke qenë brenda sistemit, zoti Selimi? Nuk bëhet. Nuk bëhet ndryshe duke qenë brenda sistemit. Por ju kërkuat prap në një komunikat të përbashkët mes lëvizjes vendosje dhe LDK-s, disa gjëra që u thanë në atë komunikat janë shumë të përafërta me rezoluta që kanë kaluar në Kuvendin e Kosovës, që marrëveshjat kalojnë me 2 të tretat, që platformat kalojnë me 2 të tretat, por që fillimisht të analizohen dhe të shqyrtohen mirë marrëveshjet para. Nuk është hera parë që jemi ftuar të jemi pjesë e ndërmarrjeve qeveritare, e ato çfarë ka bërë qeveria. Nuk është hera parë që ne thirrim edhe të jemi pjesë e dialogut. Dhe të jesh i sigurt, ata nuk po na thrasin pse po na duan. As pse ne na duan të integruar, as pse ne na duan në proces. Ata po na duan neve si bashkëfajtor. Pra po na thrasin në bashkëfajsi, jo në bashkëveprim. Se po të ishte veprimi i mirë, madje do të na përjashtonin. Kështu që ne kemi bërë shumë mirë, që nuk kemi bërë bashkëfajtor, dhe spaku për opinionin e brendshëm dhe të jashtëm ekziston një zë që nesër do të jetë pikë referencë e veprimit të ardhshëm. Po, në qovë se është kështu siç thoni ju, dhe në qovë se gjërat do të shkojnë kështu siç i thoni ju, si do të jetë mënyra për të parandaluar këto atëherë, zoti Selimi? Zgjedhjet e reja, strukturë tjetër, qasje tjetër, qeveri tjetër, qeverisje tjetër, mënyra qeverisjes tjetër. Po e zënë qeveri tjetër, prapë për çështje nacionale kërkon që gjitha subjektet politike të bëhen bashkë. Le të bëhen bashkë për të mirë, pse po na thrasin të bëhen bashkë për të keq. Ne do të thrasim për të bërë bashkë. Po çfarë nëse përgjigjja atyre do të jetë sikur kjo juvja sot? Do të refuzojnë të mirën. Pra, ne do të thrasim për të bërë bashkë për të mirë, në vend që ata sot po na thrasin për të bërë bashkë për të keqen. Ne do të thrasim për të bërë bashkë në përputhje me interesat e qytetarëve para së gjithash, e vendit, e kombit, sepse të kemi do të harrojmë. Zoti Haradinaj po deklaron hapur disa herë, po thotë që me asnjë çmim nuk guxon askush të flas për të paktën jo për atë çfarë ka ndodhur me 17 shkurt 2008. Jo, kjo është kundërshtim me atë çfarë në fakt po flet presidenti. Ky deklarim është për ta kundërshtuar presidentin, nuk është për nani mesazh. Për çuar mesazh të presidentit i cili po vepron ndërkohë. Atje po ec procesi. Dhe kjo po mundohet me deklarime të tilla ta prandaj. Unë zoti Haradinaj edhe kështu privatisht kam thënë, edhe publikisht. Po të ketë probleme thashin mund ta ndalë në Parlamentin e Kosovës. Po shkrej thashin në Bruksel as nuk mund të takoj madje. Kështu që është krejt e paqëndrueshme dhe jo natyrshme që thuhet që ne po shkojmë atje për ta penguar, sepse në fakt vetëm një pengesje mund t'i bëhet thashit është për t'ia marrë mandatin këtu, edhe kjo mund të ndodhë vetëm me vendim në Parlamentin e Kosovës, sepse tek e fundit Haradinaj neve nuk duhet të na ankohet. Haradinaj se ka më tash pozicionin për të ankuar, ka pozicion për të vepruar, sepse është në krye të qeverisë. Unë veç ju referova qëndrimit e tij. Dakor, po është shpesh që po ankohet për veprimet e partnerëve të vet. Po, sa për këtë kësaj çështje po. Edhe për çështje tjera. Do t'i ndaj këto minutat të fundit për një temë tjetër. Ju kam dëgjuar jeni deklaruar edhe më herët, por me që është riaktualizuar prapë, sepse zoti Lutfi Aziri në kryetari i LDK-s sa herë që ka intervista merret edhe me ish-presidentin Rugova dhe thotë se duke qenë se LDK dhe LVV po shkojnë asaj rruge që të kenë një bashkëpunim qoftë paraelektoral qoftë pas zgjedhjeve, nuk mund të ketë bashkëpunim të tillë pa një homazh për presidentin Rugova. Në atë parë, unë do ta konsideroja këtë sikur të ishte qendrimi i LDK-s. Në atë dytë, ne dim që zoti Aziri ndaj kujt jashtë subjektit vet ka lojalitet. Ndaj kujt ka? Ndaj PDK-s. Në atë të tretë, zoti Aziri nuk po i kontribon bashkëpunimit, po i kontribon ose po mundohet i kontribuojë të kundërtet, përkundër asaj çfarë vetë subjekti i tij po bën. Kështu që po të ishte qendrim i LDK-s, unë do ta komentoja. Përderisa është nën kryetari i parë i partisë?
po nuk është qëndrimi LDK-s. Dhe po tjetë qëndrimi LDK-s, unë do të respektoj, do të interpretoj, edhe do të vlerësoj. Nga ky moment, unë mendoj që edhe sekretari i partisë, zoti Ismet Beqiri, ka thënë kështu që nuk harron ato gjëra dhe duhet të reflektojë lëvizja vetëvendosje. Ata s'mund të flasin emra personal duke qenë se janë njerëzit kryesor në parti pas kryetarit. Ne nuk jemi një subjekt politik, nuk jemi të njëjtë, nuk po flasim për shkrirje të subjekte politike. Ne sot jemi në nivel të bashkëveprimit opozitar në Parlamentin e Kosovës, jemi dy subjekte politike opozitar në Kuvendin e Kosovës dhe ne kemi bashkëpunim parlamentar si opozit në Parlamentin e Kosovës. Në temat të ngjashme kemi dhënë qëndrime nga njëherë të kundërta, nga njëherë të përbashkëta, por ne nuk mund të jemi njëzeri, unison, përderisa jemi edhe subjekte, jemi subjekte të ndryshme. Njëra është vetëvendosja, tjetra është LDK. Ne kemi dallime, prandaj jemi subjekte të ndryshme. Por këto ndryshime nuk do duhet të kontribuonin për mos bashkëpunim në të ardhmen, për atë kur ka nevojë Kosova, se të fundit ne nuk bashkëpunojmë me subjekte tjera politike pse kanë nevojë të subjekte politike. A pranoni ju të bëni homazh me presidentin Rugova? Ne bashkëpunojmë me një tjetrin, për në interes të qytetarëve, në interes të Kosovës. E çfarë, jemi në minutën e fundit. A pranoni ju si Recep Selimi të bëni homazh për ish presidentin Rugova? Jo për ish presidentin Rugova, po unë nuk pranoj që as të vorri babës tim të shkoj me kushte dhe imponimet e tilla. Pra nuk duhet kështu në kësi pozicioni të nxjerrë kërkush presidentin Rugova. Kur, jo një herë, po kur, nuk duhet kërkush ta përvetësoj presidentin Rugova, e as të qesin një tjetrit kushte, e aq më tepër kushte të tilla. Pra nuk duhet, nëse presidenti Rugova është president historik, nëse presidenti Rugova është president tashme i gjithë Kosovës, nuk duhet kërkush as të përvetësoj edhe as të luftoj tjetrin përmes kësaj figure. Prandaj ky është qëndrimi im që nuk duhet të kurzohet askush me një emër të tillë që tashme është pjesë e historisë së kaluar të Kosovës dhe të shtetit Kosovës, kështu që një pjesë e konsiderueshme e lidhet me këtë emër dhe nuk duhet kërkush ta keqpërdorte as emrin e tij, as varrin e tij për kurrëzime të tilla. Kushdo e ndaj kujdo. Zoti Selimi, faleminderit që ishini me ne. Ishte kënaqësi. Shikues nderuar, kjo është pjesa e parë e Imazhit për sot, marketing e promo. Në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja ime Arlinda Seda. Qëndrojmë ne.